Ndërkohë, gjatë takimit me të rinjtë tek piramida, duket se ka zhvilluar edhe një takim të shkurtër me krerët e institucioneve të drejtësisë, kreun e ILD-s, zotin Artur Metani, kryetarin e gjykatës së lartë Sokol Sadushi, gjithashtu edhe kryetarin e gjykatës kushtetuese Holta Zacaj. Zoti Andoni, flitej se do të zhvillohet takim vetëm me zotin Dumani, po me sa duket nuk ka ndodhur kështu. Unë besoj që ajo është e zauruar pak javë më parë, kur autoritetet të SPAK-ut dhe të BKH-s ishin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mesazh më i qartë, më direkt, më i sakt se ai nuk mund të jepe. Po qoftë ky takim i sot me një pjesë të strukturës së drejtësisë shqiptare, unë besoj që mjafton. Dhe besoj që dhe ato të cilat zoti Blinken do artikuloj pak minuta më vonë në konferencën e shtypit me zotin Rama, do të mjaftojnë për theksin e tij për sa i përket drejtësisë. Duket që një nga piksynimet e tij, themi, po për mua vizita e zotit Blinken do ta quajë në mënyrë simbolike pak edhe vizitë relaksi. Ju e dini që ai është në muajt e fundit mandatit parë të zotit Biden. Urojmë që të ketë një mandat tjetër zoti Biden, por në momentet që janë vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata vetë po përballen me sfida të jashtëzakonshme dhe Geroni tha me shumë të drejtë, atë që Shqipëria ka përfaqësuar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nga 15 marsi i vitit 91 për një vend me kushtet e vendit tonë, qoftë ekonomike, politike, ushtarake, sociale, është e jashtëzakonshme dhe duke pasur parasysh që vendi jonë është vendi më i sigurt në Ballkan, pa çka konflikteve frontme që janë politike, që janë gati antagoniste, po mendoj që kjo vizitë e tij është një lloj vizite relaksi para konferencës së sigurisë në Myni, që ju e dini nga viti në vit, po na merr mesazhe, po na jep mesazhe të cilat, sidomos mbas vitit 2014, me ato që artikuloi Rusia, kanë qenë të jashtëzakonshme për sa i përket ndryshimit të rendit dhe të tjera. Dhe unë besoj që delegacioni amerikan që do shkoj me zonjën Harris që e drejton, do përballet e para me pyetje të shumta, me skepticizmin tashmë të një pjesë të anëtarëve të NATO-s dhe të tjera. Ndërsa duke kthyer direkt ke pyetja juaj, po mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me këtë takim simbolik, e kanë dhënë mesazhin e saktë edhe të drejtë për drejtë për drejtësinë shqiptare, dhe nuk mjaftonte që, ose të themi, që të atakonte pa tjetër zotin Dumane. Po, qartë, zoti Gamberi, sigurisht fakti që ne jemi cilësuar shpesh si një shtet i cili garanton stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, pritet që të ketë edhe deklarata për marrëdhënien midis Kosovës edhe Serbisë, cilat mendon se do të përcjell, çfarë mesazhe do të përcjell sekretari i shtetit Antony Blinken për sa i përket Kosovës edhe sigurisht procesit të dialogut me Serbinë? Zoti Gamberi, nuk e dija më dëgjon? Po. Po. Besoj që raporti i Kosovës me Serbinë është një raport i cili e ka shqetësuar dhe e shqetëson vazhdimisht administratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dy faktorë kryesorë. Pasi Shtetet e Bashkuara